Gati. Përshëndetje, unë jam Jackson. Përshëndetje, unë jam Klaudio. Ne po shkojmë të kryejmë një kamerë të fshehtë, një si tip eksperimenti social, për të trajtuar temën e bulizmit. Ne sot do sillemi si gjimnazistë. Unë jam më i forti. Ndërsa unë i dobti. Ata që bëjnë detyrat. Dhe po shkojmë të masim pulsin e njerëzve për të parë se sa të ndjeshëm janë ndaj kësaj dukurie që ndodh në gjimnaze. Pse s'ke bo detyrat? Pas punë, mër. Pse s'pi bon Po rri, detyrat? mër, po rri, mër. Pse s'pi bon të legend? Sa mbi gjuhë. Këtu është pjesa aksioni. Pse s'i bon detyrat o plak? Kam pas punë, o, po. Qa punë ke pas, më? Hajde këtu, hajde. Qa punë ke pas? Ha? Qa punë ke pas? Hajde këtu, më. Qa punë ke pas, më burr? Pse s'i bon detyrat? Është ashtu, mor, se ka njerëz. Qa bën? Qa njerëz Po i kam? kanë ndejur. Pse s'i bon detyrat? Ata shmi bëj detyrat. Kam pas punë. Ata shmi bëj detyrat. Pse s'i bone? Ha? Ata shmi bëj detyrat. Pse dreqi s'i bone? Po rri, mër, punë, mos bëj kështu se ka. Di qa të bojë? Hajde këtu, hajde, hajde, mos migani, hajde këtu. Detyra pse s'mi bone? Ha? Po rri, mër, Detyra pse s'mi bone? kam pas punë të Se si thashë, bone njerëz, detyrat? Dëgjon. A di që A di që të shkry komplet? Po rri, mor, mos bëj. Ha? Po rri, po. Detyra pse rri, si mos- bone? Ha? Shty, shty për. E para ndoshta, e para. Sa aty atë e kap. Okej, mirë. Po mos Ha? më gjuaj, mor. Pse se bone detyrën e Po mos kursit? gjuaj. Ha? Pse se bone detyrën e kursit? O, Më gjuaj, mos e ka njerëz. o. detyrën pse se bone, o plako. Ha? Detyrën pse se bone, ha? Po rri, po të them. Pse se bone detyrën? Oh! Pse se bone detyrën? Po nuk, ja, në momentin e fundit e ka kthyer kokën. Si ka që ndërhyri. Duket nga ajo që më gjuajte me fletor. Detyrën pse se bone? Mos më gjuaj, or. Pse se Ndoshta, por si ka që ndërhyri. bone detyrën, o Tani plak? fokusoj pak tek shikimi që unë i bëj asaj. Po përpiqet ta mbaj po marr orën. Pse i gotën më burito? S'ka bo detyrat, kam ngel. Ti bën ai detyrat Po po ai ti bonte. Pse? Se unë jam gangster. Po teta, faleminderit. Po jo, A, di qa të boje? Po ri A, di qa të boje, por çka troj komplet, o kla, e di. Çka troj komplet. Pse s'tregoj për provim? më lë ti. Hajde këtu, hajde. Më lë ti. Mos pika një si si nga Më raq. lë të iki në shtëpi, më lë të iki. Hajde këtu, më. Për provim pse s'tregove? Më lë të ha? iki, më. Pse s'tregove për provim? A di qa të bëj? Për provim do të kishe tregu. A more vesh? Hajde këtu. Pse s'tregove për provim? Po rri, po rri më but. Po kisha bërë asgjë për Si të s'kishe vjetër. pas gjë për vetë? Ha? Po rri më u çiku. Do të kishe tregu për provim pra. Po s'kisha bërë. A di asgjë qa të për bëj, vjetër, më? but. Më Do lë të kishe iki. Do të kishe një mu pra po dhje. Hajde këtu, hajde mos pik si nga raq, hajde këtu. Po rri pra mos gjuaj, jo. Di qa të bëj? Po rri pra. Kjo është ajo vajza më duket. Kjo është vajza. Ha? Po rri pra. Kjo është, mos e lëviz të lutem. Për provim. Njerëz ja, u kthye Ajo goca, erdhi. njerëzit tjerë ikin, goca u kthye. Ti po kemi Se di kamerë që që po jemi bëjmë ne. po bëjmë Po diçka s'do për të policin. Jo, jo, Ka gjë. kjo është gjë sepse Kalojnë shumë njerëz për askush ndërhyn për këtë padrejtësi edhe ne po bëjmë një eksperiment social. po rri mu mos më gjuaj. A di qa të bëj? Po rri mos më gjuaj. Pse si bone detyrat? Po ik po të them ore. Ato detyra pse si bone? Hajde. Di qa të Po bëj? rri mos më gjuaj. Më lë të ikin në shtëpi mu. Ngel, mo, po rri mos mos më gjuaj. jo. Po rri u gjë. A di qa të bëj? A di Po qa rri të mu bëj? mos- Po rri mos më gjuaj. Pse si bone detyrat o plak? Po kam pas Ha? punë. Pse s'nimove? Po kam pas punë. Kisha nevojë për ty, pse s'nimove? Ha? Po rri pra mos më gjuaj. Po rri pra. A di qa të bëj? Po rri pra mos më gjuaj. Hajde këtu, hajde, s'kam marru me ty. Di qa të bëj? A din apo jo? Po rri pra mos më gjuaj. Pa njerëz po mos. Qa njerëz ka, po të le të ketë njerëz, thua, ato detyra do të kishe bo. Po kaloj shpejt, kaloj shpejt. Më gjuaj, jo, po se ka njerëz. A isha mrapa teje? A do të mimojmë provim? Shit njëra dhe i. Do të shqetësohem për ty e për mua. Po pra, po se vret njeri i mendjen se. Ma dhe dhe mu kopjen. Po ka njerëz, më kur. Po qa njerëz? Pse s'ma dhe dhe mu kopjen? Ha? Po ishe Po si kisha bë për vete. Ky djali. Legend. Si bon detyrat? S'ka bon detyrat, ma. Familja po rrëzitet në mënyrë tjetër se sa ti ke lënë mos ashtu se është marrë. Po shikojnë gjithë. E si s'ka në gjë. Apo shumë. Pra miq, media aktive e kreu eksperimentin e saj social për të matur fenomenin e bulizmit. Ju bëjmë thirrje gjithë njerëzve që kur të jenë përballë skenave të tilla, ku abuzohet me me fëmijë apo me persona të ndryshëm, të mos jeni indiferentë dhe pasivë, por të reagoni. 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 Ju lutem reagoni. Po ju lutem reagoni.